sot dhe ka si përshodhem balafacimin me të kaluar në përmjet veprave dhe kryim tarive artistike. Kështu që, na, përshkojmë tutje në kamera. Ajmë të jetë, dhe në studion tjetër na presin Renea Begolli dhe Luiza Faqe. Faleminderit shumë vajza, që të erdhët. Faleminderit shumë vajza. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A keni shumë muzu? Seriozisht, se na jena shumë shumë herët. Mirë se keni ardhur. A jeni lodhë mas pari për shkak se ekspozitën e pami pas disa postime në rrjetet sociale? A jeni gati? Gati, gati. Jo, çta është thjesht vetë se sot kam edhe që dhe kështu të me shku me kontrolu edhe një herë, po... Në sot keni flaj djek, kështu, pri stresit? Ka një mbet. Ja kena njës me flajt ma herët. Ja kena njës me flajt ma herët. Ja kena njës me flajt ma herët. Mirë si keni orë, vojza, a na tregoni pak ma shumë për ekspozitën, për gjerejt ata që nuk e kanë haberin se për çka u bëhet fjallë, edhe një herë kështu një përmledhje nga autoria. Autoret. Autoret, më falj. Po, ekspozita është një ekspozit që ka fillu mas pare si një hullumtime, dhe ta një basë hullumtimit na e kemi kryu ekspozitën. Tema që na e trajtojna për ekspozit i dedikohet grave që kanë qenë shtatë zane dhe që kanë linë gjatë luftës në Kosovë. Ideja ka linë se na jemi generat që ka linë në atë periullë dhe kemi dashtë me kryu një vepër që i dedikohet mas pari nanave tona dhe më pas thellohet ma shumë edhe të eksperienca e grave të ndryshme. Kështu që na e kemi fillu krejt idejnë e ekspozitës për mes një hullumtimi edhe intervistave që i kemi bo me gratë të ndryshme të Kosovës, edhe në basë të aty në tregimeve që na e kemi mbledh e kemi kryu edhe idejnë e ekspozitës edhe që shka mu prezentu. E në pas, kjo ide, do më thonjë, na kemi apliku me një grant të fundi për drejtën humanitare, që ata trajtojnë, do më thonjë, tema që kanë dojnë me të kalumen, edhe në pas u përgjith si ide, edhe tash ata në hapsiren e tëne, po ka me u hapë ekspozita. Qa ka sjell hullumtimi, më detajisht, edhe si ka mu përqu ajo në ekspozit, si ka mu përqjell gjitha ato biseda që i keni realizu me shumë gra? Atëherë, në ekspozit kam e qenë një instalacion, video instalacion me audio bashkë. Punat që kemi bo ka qenë komplet e fokusume prej rëfimeve që i kemi ndëgju, prej këtëve grave që i kemi intervistu. Ka qenë që ajo ideja me ndërtu na masi të kryna pjesën hullumtuse edhe komplet vepra mju dediku tregimeve të në. Edhe për këtë arsio është një instalacion mes edhe ka audio që e për cilë të në kun, audio të janë pjesë të ndame të prej intervistat që e kemi marë, që përfshim paka shumë qatë pjesën e lindjes edhe njërën së që kanë të rëgu ato që shënë gjindë në qatë momente, po edhe këtë komplet organizimi me familjen edhe qajë periudha para lindjes, mendimet të para edhe tani lindja dhe mas lindja dhe krejt që ka vjen ma ato të i përfshi ndryshimet edhe fizike po edhe psikike, dyat një kombinim, edhe të e marë parasysh vetë kësi proces të gratë në kushte normale me thonë është pak e ka një farë kondicion të vetin, po shtaje edhe gjendje në luftës, të një është ajo këjtë tjetërsohet edhe për që ato në këna do është mjë fokus këti loj të regimit luftës në dërtë tjera. Se kur flasim për luftën, ma shumë mimi, ose edhe në artë, ma shumë fokusohen si vizualisht jënë do pomje pak ma të vrashta. Zjarë, po. Qashtë, po. Normal që ka edhe format ndryshme edhe filmat ndryshme që ka ndalë edhe praktikat ndryshme artistike, po na kemi dashme jo në ashtë aqaq për ftyre me qenë që ato, po me hap një diskutim t'il, tu e marë parasysh që jo shumë shpesh jenë trajtu që të tema, edhe po besojna që është një fillim i mirë, që premis këti projekti ka ndalë edhe shumë shtresa tjera, që mundemi me i trajtu. Që që ka lutë pjesën e intervistave, po më interesant, se po pëse që kanë qenë edhe emocionale. Unë e vetë po e ndjerë shumë këtë pjesë, përshkak se edhe unë jam fëmi që kom lindë rrethana lufte, kom lindë më nxes, gjatë ditës jemi njësë për Shqipëri, edhe po e ndjerë edhe nonën temë, nonën tjetër që eksperiencën e ka posë definitivisht shumë pështirë. Me lindë rrethana të atila, me ka lutë 3 ditë pastaj
në një makinë traktor, që e dim krejtë se qysh ka mujtë me qenë, e mandej shumë ditë derisa kanë shku në Shqipëri. Qysh kanë qenë bisedat me gratë me cilat kene intervistu? Po, ideja fillimisht ka qenë që për shkak se na jemi të gjenerat, për me shku të këto gra, kemi shku për mes njerëzve që i njohim edhe për mes rrethit, se ka qenë ideja ma shumë edhe me kriju një farë komunikimin mes gjeneratës tonë edhe mes kësa gjeneratet grave që kanë qenë shtazane në atë ko. Që që ka fillu për mes bisedave që na kemi pasë në rreth, edhe më pas për mes të në na kemi fillu ma shumë edhe me ditë për këta njerë që i njohim, që shkanë qenë momentet kër ata kanë linë, se nuk është nështë ta diqka që shumë e diskutojna. Edhe kemi fillu me identifiku gratë ndryshme, me kontaktu, edhe tani edhe intervistat i kemi bërë në teritorit të ndryshme, dhe më thonë, ideja ka qenë që me qenë sa ma të shtrime dhe sa ma të ndryshme intervistat, po se cila ka qenë e mirë edhe veçantën veti, se kanë qenë histori personale, nështë ta që pi tregojnë me dikën që nuk e kanë të afërt. A që shumë ndishit, jo që shumë në ndi pra pas skena, kër i kini dëzhu ato rofime për i hertuar, a i kini prit rofime të tila, qaq të rona, apo i kini prit që të njështë me babut? Jo, veç kanë qenë shumë personale. Krejt qatë unë nështë adhe, se na kemi fillu intervistat kanë qenë ma të gjata, do më thonë na kemi fillu prej fminis, kemi kalu në për krejt jetën e këtune grave edhe jemi nalë ma specifikisht të pjesa luftës edhe të pjesa e shtazanis edhe ato që kam përjetu. Edhe kanë qenë, nështë e kemi pri që kam e qenë shumë delikate, po kanë dalë shumë shtresime mrena intervistave, për shambull ato të regojnë shumë për lidin që e kam pas, nështë me familje, për krindimin që e kam pas, që është organizu komplet familja për me ndihmu këto gra që me përbalu ato kreqë ato situata, ka të ndryshme edhe se cila lindje është ndryshe. Kemi për shambull gra që kanë lindë në shpe, kemi që kanë lindë në kamp, kemi në për spitale, kemi që kanë ikë, nështëta kanë pas disa e janë nana për herë të parë, disa e janë që kanë pas vetë se fmi të vegjel edhe. Kështë që ka qeni për neve nështëta interesant se e ka vërtetu ma shumë këtë idejnë që se cila histori është ndryshe edhe normalisht ka qenë thjesht që ajo lidhja që më fund të intervistës e kemi pas me ato gra ka qenë shumë e veçanë, se veç ti ndihesh e lumtën që dikush po të beson me ta tregu rëfimin e vetë. Kështu që ka qenë këzha një ndjenje mirë më fund kërë kemi përfundu edhe veç e kemi pas sa rëndësishme ka qenë për këto gra me folë për këtë temë, se nështë ta ka qenë një raport që u pasi diqka që trajtohet kur flitët për lutën. A kanë shprej ka dëshmëri? Sa gjithsej? Sa intervistu se e keni pas? Sa personaj? Gjithsej kemi 10, po kontakte kemi pas ma tepër, për përshkak normal të rëthonave të ndryshme, jo gjitha kanë mujtë me dhonë intervista, po ideja ka qenë që me mujtë edhe ato me po nështë rëndësin për me të regu qëta, mësë mu marë shumë se e mirë qenë, përshkak se jënë konë me një hapë mendja ka qenë veç me mbjetu edhe me pështu fëminë edhe familje. Vite ma vonë nëse reflekton disa pritynë edhe veç që i kishin haru dosan, ose kanë metë veç mua bete në shtë në mrena dhomës edhe mrena shpisë me familjen edhe i qaqë. Ka qenë interesant për më lidhë pak edhe me pytjen më herët, me pa edhe ato me thonë shumë mirë që jeni të e bojë qëta se për një me ka qenë shumë fështirë. Për një me ka qenë një diqka që ishtë dashë me diskutu ma herët, që kjo përmënaj e ka përmbush për neve qatë pjesën e punët, po për te i saj edhe na ka qenë rëndësish me hapë si diskutim edhe për një masë matë madhe, se normal, gjdo punë nësi artiste që e bojna përmbushëm e ashtu përmbushëm vetjake, po ideja është edhe pak me mbri edhe të një mas ma e madhe. Me jep një mesaj. Po, me jep një mesaj, ose veç munda një informat ma tepër, për te aty në veqe imi të mësum gjdo ditë me indëgju. Pri orës sa do tjetë hapë për ekspozita sëtë? Ekspozita apët në 6 në Rambje, në Bibliotekën Hifzi Sulejmani, aty është qendra për dokumentim Kosovë, është një hapësirë në brenda bibliotekës, që ka me u hapë ekspozita, po kush nuk mundet më arsët, ekspozita ka me qenë hapën deri me 20 janar, kështu që kanë mundësi me ardhë dhe në ndërkome pa, për te ekspozitës ka me më shpërnda edhe një libërt,
prej, na e kemi ndoa pjesë prej intervistave, pjesë vogla, po që nëse dikush do ma shumë me lexu edhe me dit për këto rëfime, mundet me marë brenda ekspozitës. Si gjeroj me marë sa ma herët, se përshkak se tash nuk pëdim sa persona ka marë, po është normalisht numër i limitumi publikimeve, mirë po është diçka një shtesë që kemi bo në kuadër të ekspozitës. Si u pret prej rrethit juj e gjithë ideja e ekspozitës? Po, e ciki pak rënja ma harët. Metodologia që kemi shku me Hulum Tim, veç mu e pat prek rrethin. E ka but nana. Edhe pjese e qëti Hulum Tim janë kone dhe nana tona, përshë që automatikisht dhe familjet kënë të përfshime. Edhe, po mënoj, që kjo ka qenë këmë prit shumë mirë. Dhe me thonë, supportis ka mungu. Jo. Ka qenë kështë shumë të gatshëm për me nëndimu, me gjithë njerëz. Me njerë kanë fillu kështot me pytë nanat e veta, ose rethin, shëqnin. Ideja ka qenë për neve që mu konë sa ma të ndryshme, kështu që kemi të ndu sa ma shumë me marë rëfime. Edhe nëse s'kanë qenë të regjistrume, veç shumë kemi ndëgju edhe kur kemi bisedu për projekte me njerë. Që është ndodhë, që ta është ka fillu dikush me të regu historinë e vetë, kërë që veç ka qenë këgja interesant me pasa o shumë ka histori që nështë asë si kemi ditë ma herët. Renea, ku kime shku në qërshur, korrek? Po, ajo është... Në New York është një rezidencë që para shiret me pas, ajo është prej një ekspozitës që sa ka përfundu për artistët e së nesërmës. Ti e fitu e se eqmi me të artistët e së nesërmës? Po. Ku edhe ke fitu, do të dhëtë një program 2 mujor në New York me shku? Po. Edhe, si pëndihesh, hajde për dhëtë pak për New York? Mirë, halo, halo, atë të regoj ka guzhte. Paska ku, halo. Jo, këgja ndjenjë mirë, u konë shumë periude nga rkume në është ta, se vishë ndodhën të dy ekspozitat për njëherë, po mirë shumë. Edhe ajo ke një eksperiencë shumë e mirë, me ndoa, me... Ka qenë një ekspozit kolektive më aspari me Shkambjakën edhe Arbesa Musën që e ka organizu stacioni, qendra për artë bashkor. Edhe këtë procesi ke shumë i mirë, po mendoj edhe ekspozita ka dalë, këm arrit me kriju një vej për tre për ekspozitën, po tani edhe qmimi këgja... Kështë shumë ambitort. Po shumë, ke shumë... Undiva mirë që mu vlerësu puna edhe që ta është... Ka me qenë, do më thonë, rezidenca, po ajo është diçka që do më thonë ka me ndonë në qëshorë, ta është deri atërë, ma shumë që mu përgadit pak se qka me bo atje, qëfar kontakte, po... Definitivisht është një mundësi shumë e mirë me shku prej Prishtinës, Prishtinës, këto me shku me një skinë të madhe, New York, këtë kështë e po. Ne përëm shumë suksese dhe me që përpresim edhe shkuar New York, po përse që kur të kthehesh ose pare se me shku dhe të kemi rastin me u taku sërish, falim derit shumë, edhe shumë suksese edhe për ekspozitën që hapit sëtë. Falim derit shumë. Mirë, e kalim me njëherë linjen të Kemira. Faleminderit shumë Enor dhe Pranvera e tani nga kjo studio, unë do t'ja kaloj linjën gazetarës tonë Sofia Avdyli e cila...